Shqipëria humbet dy vende në klasifikimin e raportit vjetor të Bankës Botërore Doing Business apo si të bësh biznes për vitin 2013. Ndër 185 vende të botës që renditen bazuar në 10 kriteret që ndikojnë në aktivitetin e biznesit, vendynë renditet i 85-ti. Bashkautoria e studimit Teatrum Big thot se në renditje kanë ndikuar treguesit e dhënjes së lejeve të ndërtimit, ku vendi pozicionohet i fundit për shkak të mungesës së tyre. Për 3 vitet e fundit nuk është dhënë asnjë leje ndërtimi në Tiranë. KKRT ishte autoriteti kryesor që autorizonte lejet e ndërtimit dhe kishte zyrtar të lartë të përfshirë në të. Procesi sigurisht që merrte shumë kohë edhe më parë. Tani ka një ligj të ri që supozohet të zbatojë vitin e kaluar e që ja kalon këtë autoritet bashkive, por për shkak të problemeve me zbatimin e ligjit nuk janë dhënë leje ndërtimi. Në këtë pikë asgjë mund ta klasifikojmë Shqipërinë pasi nuk ka asnjë aktivitet. Një tregues ku çalon jo vetëm Shqipëria, por mbar rajoni Ballkanit, është ai energjisë, një kriter i ri futur në raportet e dy viteve të fundit, e që mat lehtësi në procesin e sigurimit e energjisë elektrike për një biznes. Një tregues tjetër ku Shqipëria duhet të bëjë përparim janë pagesat e taksave, ku është miratuar një reformë këtë vit që pakëson kohën e pagesës së taksave për shkak të lehtësirave të propozuara për të paguar ato online. Ndër vendet e Ballkanit, Serbia ka shënuar më shumë progres në raportin e këtij viti, ndërsa Shqipëria paraqitet më mirë se sa Bosnjë-Hercegovina. Gara mes vendeve të rajonit është e fortë. Kosova në renditje ndodhet në vendin e 98. Raporti vjetor i Bankës Botërore Doing Business klasifikon vendet sipas 10 treguesve ku përfshihet shpejtësia e regjistrimit të një biznesi, pagesa e taksave, regjistrimi pronës, tregtia ndërkufitare si dhe zbatimi kontratave.